Nderuar miq, mirëmbrëma. Në 28 janar të këtij viti, kur nisi Tonight Ilvatare këtu në ekranin e radio televizionit Ora News, nuk e kisha menduar se korriku do të vinte kaq shpejt. Sekondo nuk e kisha menduar se do të kishim 7 muaj të ngarkuar me aktualitet të rëndësishëm për ju, për ne, për të gjithë shqiptarët. Të rëndësishëm për fatet e së sotmes, që në një farë mënyrë tregojnë të djeshmen, por mbi të gjitha na rrëfejnë se ku po shkojmë në të ardhmen. Ka qenë një 7 mujorësh i ngjeshur me tema, me personalitete të jetës publike shqiptare, të cilët na kanë sjell pa diskutim të gjithëve së bashku kënaqësi. Na kanë sjell atë që ne donim prej tyre. Dhe kur them ne, jeni ju të nderuar teleshikues, pasi temat, pyetjet kanë qenë të gjitha të frymëzuara prej nevojave tuaja, prej kërkesave tuaja, për të ditur dhe për të marrë llogari nga njerëz të cilët i keni zgjedhur, i keni votuar që të jenë aty për t'i përgjigjur kërkesave tuaja. Ndaj dhe ne kemi këmbgulur, kemi insistuar, jo vetëm të jemi prezent, por dhe të zgjejmë përzgjigjet e duhura për pyetjet tuaja. A ka qenë thjesht? Jo dash. A ka qenë vështirë? Asnjëherë e pamundur. Por ka qenë bukur, ka qenë një staf i të ripërkushtuar që e ka bërë ditën edhe më interesante dhe dëshirën për të qenë përpara jush me tema të reja, me personalitete që kanë të thonë për kontributin që japin në shoqërinë publike shqiptare, dhe ja kemi dalë në një farë mënyre. Por sigurisht kur vjen fundi është gjithmonë e vështirë, sepse fillimi e fundi thonë që mbahen mend. Unë jam e bindur që ju të gjitha emisionet i mbani mend. Por për fundin kemi pasur më shumë debate me kolegen Mira Kazhani se çfarë do t'ju sugjeronim, çfarë do t'ju ofronim. Sigurisht unë jam e bindur që një pjesë juaja ka filluar tashmë zhbërgati për pushime, ndoshta jeni edhe në pushime dhe na shikoni nga ndonjë shtrat resorti apo vendi pushimi këtu në Shqipëri, dhe ndoshta jeni duke vënë buzën në gaz apo duke qeshur që jemi ende në studio në Radio Televizionit Ora News në këto momente. Mos u mërzisni për ne, se dhe ne kemi bërë planet tona, sonte e mbyllim, por rifillojmë më një herë në shtator. Po për këtë do t'ju them pak më vonë. Çfarë kemi bërë? Menduam, sikundër kemi bërë dhe gjatë emisioneve tona, t'i kushtojmë më shumë hapësirë rinisë. E duam në veçantë rinin, jo sepse është edhe kategoria më dinamike e shoqërisë shqiptare, por sepse mendoj se meritojnë më shumë vëmendje, sepse janë e ardhmja e këtij vendi dhe doja të dërgonim grupin ton për të parë se si jetojnë ata. Si pushojnë të rinjt, nuk kanë shumë para, më thënë të drejten, janë me buxhete të shkurtra, të vogla, me buxhete minimaliste, por në fakt, me atë që zbuluam, në një Shqipëri plot aventur dhe kokëforësi, si kundër u thot dhe spoti që është tashmë në transmitim në valet e radio televizionit Ora News, ata kanë zgjedhur Shqipërinë më të bukur, për ta jetuar në mënyrën më të vërtet, më të veçantë. Ndaj ju sugjeroj të mos largoheni nga telekomanda ku ndodhe në këto momente, sepse ne nuk kemi marrë as putë me taka, as kostume të shtrejnëta, as fustane që shkëlqejnë, kemi vendosur të jemi ashtu thjesht në pantalonat shkurtra dhe me shapka, sepse udhëtimi është shumë i bukur, është në jonë, në një nga kampingjet më të veçanta që ndodhe në vënd, dhe Mira Kazhani, bashkë me Arbrin, na sjellin këtë atmosferë. Sun shines bright as it moves across my face. I feel the light and everything is in its place. I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Children playing in the park while birds are singing. I am walking. Kush nuk e dashuron diellin, ditët e gjata dhe netët me drita e flirt e veror, punët dhe depresionet e vogla të një viti, kyçe në zyrë dhe hapet sirtari rrobeve të banjos, kapeleve të kashtës, sandaleve të sheshta, pantallonave të shkurtra dhe një kontroll i mirë për makinën, ujë, vaj, filtra, gomat, mjafton ti thuash vetes, nisu.
nisemi herët në mëngjes nga Tirana. Dielli ngroh lëkurët që në orët e para. Është një ditë e bukur korriku. Udhëtojmë drejt jugut. Ilva duhet jetë nisur drejt Sarandës, ndërsa unë pretendoj se po punoj, por pa e ditur se në këto dy ditë xhirime më pret një aventurë jashtëzakonshme, që do të na ndryshojë idetë për pushimet. Mua, arbrit kameramanit dhe të gjithë ju që të lodhur pas plazhit do të ndiqni në mbrëmje tonight. Nuk do të merremi me çmimet, shërbimet, me tualetet që janë as janë, dhe muzikën greke që të del në radio sa herë kërkon një këngë të bukur. Jemi në paqe dhe duam që përpos defekteve të shohim verën me sy të thjeshtë dhe pa shumë naze. Stacioni jonë është Jali dhe rrugëtimi ynë drejt këtij vendi nuk është rastësor. Ndonjëherë kam menduar se është një vend pak i izoluar, por me siguri kam qenë nxituar. Jali është pushtuar nga të rinjtë dhe sa më shumë të qëndrosh, aq më shumë zmadhohet. Pjesa dërmuese e tyre kanë gjetur një çadër në kamping, duke mos e vrarë mendjen, por çmimet e majme të dhomave të hoteleve dhe shtëpive aty pranë. Mrekullia e këtij vendi është uji i detit, ku mund të bësh shoqe çdo guack nga pastërtia me të cilën e sheh ujin e kulluar. Ato prej 10 vitesh ka ngritur një kamping i cili çdo vit shton nga një kat me çadra.